Shentori i ditës. Të ndërruar dëgjues, përshëndetje. Edhe sot kemi nisur emisionin tonë të Sinaksarit, ku do të lexojmë jetën e shenjtorëve që ndërruan sot nga kisha jonë shenjtë ortodokse. Më gjashtë të këtij muaji, hiromartiri i shenjtë Pavel Konfesori, kryepiskopi Konstantinopolios, lindi në Selanik në fillim të shekullit të 4-të. Kur umblodh sinodi i parë i Nikeas, ai ishte ende adoleshent, por më vonë u rendit në radhët e klerikëve të kishës së Konstantinopolis. Dallohej për pastërtinë e jetës së tij, për butësinë dhe për mësimin e shkëlqyer të besimit ortodoks. Prandaj edhe pse në moshë të re, u dorëzua djak dhe më pas prift nga patriarku Aleksander. E donin tërë besimtarët e kryeqytetit. Prandaj e bën kryepiskop në vitin 340, pas fjetjes së Aleksandrit, i cili e kishte caktuar si pasues. Zgjedhja e tij nxiti urrejtjen e arianëve, të cilët filluan të shpifnin për të perandori Konstanc. Në atë kohë perandori ndodhej në Antioki, por u kthye si i tërbuar në kryeqytet, kur mësoi për dorëzimin e të riut ortodoks. Mblodhi një këshill episkopësh arian, i cili e shkarkoi Pavlin nga funksionet dhe vendose në vend të tij episkopin e Nikomedis, Efsevin, një nga krerët e herezis. Atëherë arianizmi dukej sikur po triumfonte, përderisa perandori dhe kryepiskopi i Konstantinopolis ishin partizanët e tij më të flakt. Më të mbërritur Efsevi filloi të dëbonte mbrojtësit e sinodit të Nikeas. Megjithatë, Perëndia nuk e braktisi kishën e tij. Efsevi vdiq pas një viti, dhe ortodokset e qytetit kërkuan kthimin e Pavlit, i cili ishte strehuar në Rom, tek Papa Ortodoks Juli, bashkë me Shën Athanasin Aleksandris, i cili dha ishte internuar për emrin e Krishtit. Por kur erdhi në fron, rrëfyesi i shenjtë gjeti veten me strazirave popullore, pasi edhe arianët kishin zgjedhur dhe dorëzuar një tjetër episkop si pasues të Eusebit, heretikun Makedoni, i cili mbështeste blasfemin kundër hyjnisë së shpirtit të shenjtë, ndërkohë që Ariosi ishte kundër hyjnisë së fjalës. Kur perandori mësoi këto, i dha urdhër Hermogenit, komandantit të ushtrisë së Thrakës, të hynte me trupat e tij në kryeqytet dhe ta dëbonin sërish me thun Pavlin. Por populli ngriti krye, pati përleshje të përgjakshme nëpër rrugët dhe vetë Hermogeni mbeti viktimë zemrimit të turmës. Kryengritësit pasi e vranë e tërhoqën zvarr trupin e tij dhe e dogjën. Ata e vendosen Pavlin në fron, por për pak kohë, sepse perandori erdhi në Bizant, dëboj Pavlin edhe e detyroi sërish të gjente strehim në Rom. Ai e derdhi zemërimin edhe mbi vetë Makedonin, duke e akuzuar se ishte shkaku i trazirave. Në perëndim Pavli pati mbështetjen e perandorit Konstant të Trevës dhe fa letrave qortuese që papa u drejton dhe episkopeve të lindjes për qëndrimin që mbajten ndaj Shën Athanasit dhe ndaj ti. Pavli mund të rifiton të vendin e ti me zgëzimit të popullit, por Konstanci, që nuk e pushon të luftën e ti kunder besimit ortodoks, ngarkoj prefektin Filip të dëbonte pra Pavlin nga qyteti, e të vinte të Makedonin, por pa u përsëritur trazirat e shkaktuara nga ndërhyrja Hermogenit. Ndaj Filipi përdori një dredhi për të tërhequr Shën Pavlin të godina banjave, me pretekstin për të ndëruar, edhe dërgoj fshehurazin internim në Selanik.
prandaj episkopi fatkeq shkoi sërish në Rom. Në vitin 347, me rastin e sinodit të Sardikës, Athanasi dhe Pavli mundën të ringrieshin në fronin episkopal. Për 3 vjet, kisha e Konstantinopolis, njohu rreth badiu të saj, paqe dhe siguri në ortodoksis. Por zjati pak, sepse në vitin 350, kont Magnenci, u ngrit kundër perandorit ortodoks e perëndishëm, Konstantit, dhe u shpall perandor nga trupat e ti. Pretendimet e ti për një perandori universale, detyruan edhe perandorin tjetër Konstancin, të niste një luft kundër ti, pas fushatave të vështira. Perandori heretik, u nis për në Lyon, dhe për përfitimin e ti bëri unifikimin e perandoris. Ekuilibri që ishte vendosur deri atëherë nga prania një perandori ortodoks në perëndim ishte prishur. Konstanci mundi të rinisë lirshëm përsekutimet kundër mbrojtësve të hynisë të birit të perëndis. Kapi Pavlin e shenjtë dhe e lidhi me zinxhir të rënd. E çoi në fillim në Singar, pasaj në Emesa dhe më pas në Kukuz, në Armeninë e Largët. Edhe atje kur po kremtonte liturgjinë hynore, episkopi i shenjtë u sulmua nga arianët, të cilët e mbyten me omoforin e tij. Kujtimi ati tono shenar Lukaj i Sicilis, fjeti në paqe. I lumëri Luka vinte nga qyteti Taorminas në Sicili, e që fëmije kishte zakon të shkonte sistematikisht në shtëpinë e perëndis, jo vetëm për të dëgjuar fjalet të frymëzuara, por edhe për t'i zbatuar. Në moshën 18 vjeçare, prindrej donin ta martonin, por zemrën e tij e kishte rrëmbyer dashuria për perëndin dhe virgjërin. Prandaj një natë u aratiz dhe u strehua në mal, në një vend ku mund të shkoje me vështirësi, e qëndroi atje për 40 ditë në mes të kafshëve të egra pa ushqim. U gjykuai denjë për vizionin e një ëngjëlli të Perëndis, i cili i tregoi udhën e tij. Zbriti nga mali dhe shkoi në një manastir diku aty afër, ku dhe mori skimin ëngjëllore. Që atëherë u oshtrua ashpër. Për 18 muaj hante një herë në 3-4 ditë, pak bukë dhe ujë, dhe refuzonte çdo ngushëllim për trupin e tij të vdekshëm. U largua nga ky manastir së bashku me një murg tjetër dhe u nisën për në shkretë të tjera në shpatave të qeta të Etnës. Si ushqim kishte barishtet që gjente aty në mal. Flinte pak, mbante një veshje kur të herë dhe ecte këmbës mbathur. Ishte dhën kanon të mos dilte nga qelia para se të kishte mbaruar së thënë psaltirin. Kur e mbaronte lexonte orën e 3, pastaj niste punën e dorës deri në orën e 4. Pas kësaj merrte vaktin e tij të pakët, shoqëruar me lutje. Pastaj vazhdonte programin e tij shenjtëruar ditë dhe natë me lutjen e pandërprerë. Nga betejat e tij asketike, u bë i denjë nga Perëndia për dhuratën e mrekullueshme të hirit. Perëndia i kishte falur një pjesëmarrje të tillë në shpirtin e shenjtë, sa depërtonte në pasazhet e vështira të shkrimit të shenjtë për t'i shpjeguar. Disa çuditëshin me të dhe thonin, si një shkrimet pa qeni mësuar më përpara. Kush mund t'a përshkruan dhe për ulësin e ti pashtrirje, dëshurin e ti të thellë për tër njerëzit edhe thesaret e dallushmërisë e ti. Pas një zbulimi u nis për të qëndruar në një vend më të afërt dhe mori në drejtimin e ti 12 dishepuj. Për nevojët e komunitetit bërë një udhëtim në Bizant, për gjatë të cilit vizitoj manastiret të ndryshme të kryë qytetit dhe takoj shumë etër shpirtëror. Në këtim zbriti deri në Korinth dhe ndenjën një fshatë të vogël, ku pas 7 muajsh, në moshën 20 vjeçare, dorëzoj shpirtin të Perëndia. Më njëherë filluan të ndodhin shumë rekulli, dhe nga varri shentit buroj miro. Sot e gjithashtu kujtimi martirit e shenjtë Nikandri, mbaroj me shpat, si dhe Shën Pavli Korintit, i marë për Krishtin, fjetin e paqe.
sot gjithashtu kujtojmë Shën Dimitriani, episkop i Kitërit në Qipro. Shën Dimitriani lindi në fillim të sundimit të Theofilit, në një skaj të ishullit të Qipros, dhe veshi skimen murgërore në manastirin e Shën Andonit në moshë shumë të re, pas vdekjes së bashkëshortës. Pasi u formua me disiplinën e jetës në Kinov, uniste jeton të si eremit në mal, dhe mori nga Perëndia dhuratën për të shëruar të sëmurët dhe të dëbonte demonët. Pas 4 vjetësh jetë murgërore, u dorëzua prift dhe u ngarkua të administronte të ardhurat e djoqezës së Kitrit. Me lejen e episkopit u kthye në manastirin e tij, ku u bë igumen, por me një herë thirrën të pasonte episkop Evstathin, i cili u bë kryepiskopi Salaminës. U largua për në malë dhe u fshe në një shpell të thellë, që t'u shpeton të ndërimeve kaq të rrezikshme për të dashuruarit me vetmin. Më në fund të jetën, ju në nështrua vullnetit e Perëndis dhe u bë bari i zellshëm për t'u kujdesur për shpirtrat dhe trupat e deleve të ti shpirtërore. Rreth vitit 912, një sulm arab shkateroj Kitrin dhe një numër të madh besimtarësh të Dimitrianit i quan si robër në Bagdad. Episkopi i shenjtë i shoqëroi, megjithëse ishte i moshuar, dhe siguroi çlirimin e tyre nga kalifi. Shën Dimitriani ndroi jetë në vitin 915, pasi shkëlqeu si episkop për 25 vjet. U varros në katedrale, ku lipsanët e tij nxjerrin miro të shenjtë. Sot gjithashtu kujtohet Shën Varlaami i Qutinskut. Shën Varlaami ishte biri i dy të pasurve nga Novgorodi, të cilët i dha një edukim të shkëlqyer, por edhe ju kundërvon prirjeve të parakoshme të tij për jetën asketike. Kur i vdiqën prindrit, i riu arriti të realizonte dëshirën e tij dhe u tërhoq me dy shokë të tjerë në krahinën kënëtore të liçinit Bolkov. U tundua në mënyrë të llahtashme nga sulmet e demonëve, dhe u bë murg në manastirin e Shën Andonit. Rrezatimi i shenjtërisë i tërhoqi shumë besimtar, të cilët vinin të kërkonin bekimin dhe të merrin këshilla. Disa prej tyre dëshironin të bëheshin nxënës të tij, prandaj themeloi manastirin e Metamorfozës në Qutinsk. Nga ata që donin ta pasonin, kërkonte me ngulm që të ruanin dashurinë vëllazërore. Edhe ju udhëhiqte në rrugën e asketizmit me hirin e dallueshmërisë shpirtërore që Zoti kishte dhuruar. Zotëronte dhuntin e profecisë dhe bëri shumë rrekulli. Në vitin 1193 gjeti paqe me Zotin dhe pati shumë pasues të shenjtë në kryet e manastirit. Lipsanët e ditë të shenjta u zbuluan të paprishura në shekullin e 15 dhe bëjnë shumë çudira. Sot e gjithashtu kujtimi Shën Lukajt, ikonomi lavrës e shpellave të Kievit. Sot gjithashtu kujtojmë Shën Varlaamin, i cili asketizoi pranë liçenit e Kereckut. Shën Varlaami ishte prifti qytetit Kolas, dhe vendosi të bënte një jetë më të ashpër asketike, që të merrte faljen e mëkateve të tij të shumta dhe të rënda që kishte bërë në rini. Lundroi për nedetin e bardhë dhe la veten të drejtohej nga providenca hyjnore. Qëndronte gjithnjë në vendet më të shkreta, plot gjarpërinë dhe bisha të egra, të cilët i debonte me lutjen e tij. U vendos në një shpellë pranë brigjeve të detit të bardhë dhe jetoi deri në moshën 100 vjeçare. Në shoqërinë e kafshëve të egra, u shpalli vendasve ungjilli në gjuhën e tyre. Shumë kohë pas fjetjes së tij, ju shfaq princi të Volynit dhe e shëroi nga një sëmundje rënd. Më pas ju shfaq shumë njerëzve që rrezikonin në det, madje konsiderohet si mbrojtës i lundruesve. Sot gjithashtu kujtojmë dhe Shën Gjermanin, kryepiskop i Kazanit. Thank you.
me ndërmjetimet e shenjtorëve të tu, o Zot Jesu Krisht, më shirona. Amin. Ndoqët shenjtorin e ditës.